Ndonjëherë ardhmja e problemeve të një kontinenti varet nga barku I një anije që zbarkon plot madhështi në brigjet e portit të Shëngjinit. I tillë ishte rasti I anijes Libra të marinës italiane, prej së cilës zbritën vetëm 10 plus 6 emigrantë, pra plot 16 vetë. Kjo shifër meriton të hyjë në librat e historisë, si një nga ngjarjet më madhore të dekadës, duke parë që pas këtij numrit papërfillshëm fshihen të gjitha përgjigjet për krizën e emigracionit në Bashkimin Evropian. Ndërkohë në port, 16 emigrantë, 10 nga Bangladeshi dhe 6 nga Egjipti, u pritën nga ansambli mediatik prej 60 gazetarësh vendas dhe të huaj të armatosur me mikrofon në pritje të raportimit të ngjarjes së madhe. 16 emigrantët e ardhshëm prodhuan 160 lajme taze, mesatarisht 10 për kokë. Dikush mund të pyes me skepticizëm, po a mund të jetë një anije me 16 njerëz në bord përgjigja për emigracionin? Po të bëhen e sapet, kostoja e transportit shkojnë mbi 300.000 euro, pra 20.000 euro për kokë. Po sikur emigrantëve t'u jepeshin nga 20.000 euro dhe të ktheheshin në shtëpi. A nuk do të ishte kjo një fushatë e madhe marketingu për avantazhet e qëndrimit në atë dhe? Imagjinoni efektin, çdo emigrant kthehet në vendin e tij si një hero, jo I krizës, por I marketingut anti-emigracion. Një lloj Noa që kthehet në tokën e premtuar jo për të ndërtuar arkën, por për të zbuluar se ardhmja e ndritur mund të jetë aty ku ke lindur me pak më shumë para në xhep. Kjo do të zgjidhte krizën e emigracionit më shpejt se sa zbarkimi I anijeve në Shëngjin. Siç na mëson Ania Libra, kriza nuk është asgjë tjetër veç se një versioni I përhershëm I një telenovele të dobët, ku çdo episod është një situatë re, por fundi asnjëherë nuk vjen, sepse fundja më shumë rëndësi ka spektakli se zgjidhja e problemit.